edhe të krimet speciale, të krimet më të rënda, kemi numër, rritjet e numër të gjyqtarëve dhe të prokurorëve, ka kushte shumë të mira për punë për gjyqtarët dhe prokurorët në 30 në vazhdim, por që fatkeqësisht ngritja standardet për gjyqtarët dhe prokurorët, ngritja numrit të gjyqtarëve dhe prokurorëve po përkthehet me mungesë të performancës. Sa më shumë që po kemi gjyqtarë dhe prokurorë, po kemi rezultate edhe më të vogla, performancë edhe më dobët. Nëse gjyqtarët dhe prokurorët në 30 të fundit kanë zgjedhur numër shumë më të madh të lëndëve, sa po rritet numri tyre, numri lëndë po zgjohet absolutisht, absolutisht përcaktuar gjykimin e një gjyqtari në raport me një përsëritës gjyqtari, prokurori duhet të jenë profesionist. Ata duhet të vendosin pas fakteve, pas ligjit, tasë se të nisen mbi fakte se kemi numër të madh të lëndëve dhe për kry këtë lëndë shkelësh. Lëndët kur ndodh drejtësia, shërbehet drejtësia, nuk shërbehet shkelësh, por do të më shërbëj pas fakteve, dëshmive, provave. Kështu që nëse ka thënë këtë kryesuesi, këtë gjykues, unë besoj që ka gabuar. Saktësisht ka thënë që deri në një moment kur të ketë kapacitet